Përshëndetje, ju përshëndesim nga Helsinki, ku jemi përpara takimit të dytë kthyes të xhirës së dytë eliminatorit Liga Europës. Shkëndija përballë Helsinkit ka hapësirë 3-1 nga ndeshja e parë. Këtu shefi stafit teknik zoti Qati Posmani dhe kapiteni Ferran Hasani për të folur për pritjet përpara kësaj sfide. Përshëndetje të gjithëve. Shkëndija edhe pse ka një rezultat më përsi një përsi të vogël, ka ardhur në Helsinki me një optimizëm plot për të siguru vendin në raundin e tretë të Ligës Europës. Ne gjithë javës jemi përgatit për ekipin e Helsinkit, i cila edhe pse e humbi, por e quajti matë si një ditë keqe të Helsinkit edhe me plot seriozitet shkëndija nesër do të hyjë në kotë ndeshje. Përshëndetje gjithëve, sa i përket ndeshjes së ditës së nesërme, normalisht se kemi një rezultat pozitiv, por që nuk do të thotë se do të jetë as pak lehtë, jemi të përgatitur maksimalisht për këtë ndeshje, do të marrim ndeshjen me seriozitet, shpresoj me një angazhim maksimal të kualifikohemi në rundin tjetër. Po, sigurisht se ne edhe gjatë javës jemi, si që thash në fëllim, jemi përgatit për këtë lojën, si shkëndia mendoj se edhe nuk din të mbrohët, ashtu fizionomia e ekipit tonë është që tapë gjithdo herë, të në tonë tapë gjithdo herë në një gol më shumë, edhe ashtu edhe njësër me qatë filozofi dhe dalin shkëndia. Mirë të nderuar ndjekës, ju falenderojmë që keni ndjekur këtë takim me gazetar. Për para takimit Helsinki Shkëndija, urojmë që nesër pas sfidës të jemi me lajme pozitive dhe me një kualifikim eventual të Shkëndijës në raundin e tretë të eliminatorëve të Liga Europës.